Le të them tani vëmendjen tonë tek fjala e Perëndisë, edhe le të fillojmë me një pyetje të rëndësishme që duhet të na shqetësojnë ne të gjithë si besimtarë, madje edhe jo besimtarë, si e bën veten të dukshëm Perëndia i padukshëm. Pra dhe ju mendoni, Perëndia është i padukshëm, pra si mund ta shohim Perëndin? Ani fizikisht Perëndia është e pamundur të shikohet, edhe besoj edhe ne kur do të jemi në mbretërinë e tij fizikisht do jetë e pamundur ta shikosh Perëndin. Por si do të jetë mundur që të shohim, pra si të shohim Perëndin e padukshëm. Perëndia e bën veten të dukshëm përmes kishës, ndërsa ne si kishë, në fakt, thyejmë të gjitha ato barrierat njerëzore dhe jetojmë së bashku në dashurinë e ungjillit të Krishtit për lavdinë e Perëndisë. Pra, mënyra se si ne jetojmë si komunitet besimtarësh është ajo që tregon kush është Perëndia dhe çfarë ai ka bërë. Edhe në fakt një pyetje që ne bëjmë shpesh është si do njohin njerëzit që ne jemi të shepujt e Krishtit. Si do ta njohin njerëzit që ne i përkasim Krishtit. Pra, si e dallojnë ne që jemi të krishterë. Në fakt, Zoti Jezusi Krishti na urdhëron tek Gjoni 13:34 deri në 35 kështu. Ta doni njëri-tjetrin sikurse unë ju kam dashur, ashtu dhe ju ta doni njëri-tjetrin. Prej kësaj do t'ju njohin të gjithë që jeni të shepujt e mi, nëse keni dashuri thot për njëri-tjetrin. Pra vini re, të gjithë thotë ta njohin që ne jemi të shepujt e Krishtit. Pra nuk ka të bëjmë me ne, domethënë që do të njihemi ne, do të njihet Krishti, që ne i përkasim Krishtit. Pra, do ta njohin Jezusin, do të njohin që Jezusi është i vërtet, do të njohin që krishtërimi është i vërtet, nëse ne duam njëri-tjetrin. Pra, mënyra se si ne jetojmë si besimtar është mënyra se si dëshmojmë që ne jemi të shepujt e Jezusit Krishtit, i cili na ka dashur neve, e ka dhënë veten e tij për neve, për qenë një kishë të tillë, për qenë një kishë që e duan njëri-tjetrin ashtu siç ai na ka dashur neve. Pra Perëndia i padukshëm në hirin e tij të përjetshëm, të pafundëm, çfarë ka bërë? Perëndia na ka zgjedhur ne para se të themelojë bota, na ka shpëtuar, po na shëntëron dhe po na përgatit neve për të hyrë në lavdinë e tij të përjetshme. Për çfarë arsye? Për lëvdim të hirit të tij, për lavdinë e lavdisë së tij. Perëndia pra po punon dhe po na përgatit neve, po na transformon neve në një komunitet dashurie të ungjillit që e duan njëri-tjetrin siç Krishti e ka dashur neve. Pra dhe le të fokusohemi, le ta kapim pak këtë çështje. Pra është shumë e rëndësishme të kuptojmë që mënyrë që të lavdërohet Jezusi Krishti në jetën tonë dhe përmes kishës në cilën ai na ka vendosur është pikërisht nga dashuria që ne kemi për njëri-tjetrin. Në njëjtën mënyrë siç Krishti na ka dashur neve. Edhe në fakt si mund të krijojmë një tablo të kësaj domethënë praktike, të asaj çfarë po bën Perëndia në jetën tonë. Perëndia në fakt po na transformon edhe një herë neve në një komunitet dashurie që e duan njëri-tjetrin pa interes dhe që jetojnë siç thuhet te Filipianëve kapitulli 2, vargjet 3 deri në 5. Është një varg që ja vlen të mësohet përmendësh. Mos bëni thot asgjë për rivalitet, as për mendimasi, por me përulësi secili ta çmojë tjetrin më shumë se vetveten, mos mendoj secili për interesin e vet, por edhe atë të tjerëve, keni në ju po atë ndjenjë që ishte në Jezusi Krishtin. Pa, le ta bëjmë pak praktike. Pra si do ta njohin njerëzit që ne jemi komuniteti i Jezusi Krishtit? Ja, pyetja është për ju. Pra si do ta njohin njerëzit që ne jemi dishepujt e Krishtit? Sipas Filipianëve 2:3 deri në 5. Kur ne nuk bëjmë asgjë për rivalitet, nuk bëjmë asgjë nga mendimasi dhe çfarë? E çmojmë njëri-tjetrin më shumë se sa veten tonë. Pra kur hyn dikush në kishë, kur hyn brenda nesh, çfarë shikojnë atë? Kë ne çmojmë më shumë, veten tonë apo njëri-tjetrin? Pra në këtë mënyrë ato do dallojnë që ne jemi të Krishtit. Pastaj Jezusi thot, ose më falni, apostulli Paulli mos mendoj secili për interesin e vet, por edhe ato të tjerëve. Pra si është një komunitet dashurie? Është që secili nuk mendon për interesin e vet, por mendon për kë? Edhe të tjerëve. Edhe thot keni të njëjtin mendje, të njëjtin qëndrim që ishte në Jezusi Krishtin, i cili
Megjithëse ishte në trajt Perëndie, megjithëse ishte Perëndi, në lavdinë e përjetshme të tij, ai për interesin ton, për neve, la gjithë lavdinë, la gjithçka mbrapa, dhe e limitoi vetveten në një njeri, dhe jo vetëm një njeri, por në një shërbëtor, jo vetëm një shërbëtor do si do, por një shërbëtor që ju bin Perëndisë deri në dekë në kryqit, dhe mori gjithë zemërimin e Perëndisë për mëkatet tona. Dhe gjithë këtë bëri për ne, për lavdinë e Perëndisë. Pra keni të njëjtën mendje thot në ju, siç ishte në Jezu Krishtin. Pra Perëndia me hijen e tij do të na transformojë neve pikërisht në një komunitet të tillë dashurie që ne të çmojmë më shumë njëri-tjetrin se sa veten tonë, mos mendojmë për interesin tonë, por për interesin e gjithë secili, për interesin në fakt të Jezu Krishtit, për ndërtimin e mbretërisë së tij mbi tokë. Në këtë mënyrë njerëzit do ta njohin që ne jemi dishepujt e Krishtit. Pra Perëndia përmes ungjillit po punon në jetën e gjithë secilit prej nesh, në jetën e secilit prej jush, në mënyrë që përmes hirit të tij të na transformojë neve në njerëz që duan njëri-tjetrin siç Krishti na ka dashur neve. Pra kjo është tabloja që kjo është ajo, domethënë, çfarë Perëndia dëshiron fort, edhe që po punon në jetën tona për të na transformuar neve në një komunitet të tillë. Pra edhe një herë, çfarë komuniteti? Që duan njëri-tjetrin siç Krishti na ka dashur, që duan tjetrin si veten tonë, pra si donin që t'i thonë. Pra në mënyrë që bota të njohë që ne jemi dishepujt e Krishtit dhe të tërheqë të tjerët te Jezu Krishti. Vetëm atëherë ne do të jemi një magnet i fortë për të futur njerëzit në një komunitet të tillë që duan vërtet Perëndin dhe që duan njëri-tjetrin. Pra uniteti ynë në Krishtin, pra një unitet i tillë, që sipas ungjillit, pra që duan njëri-tjetrin siç Krishti ne ka dashur, është tepër i rëndësishëm për ne si Krisht të vazhdojmë të dëshmojmë kush është Perëndia në mënyrë që Perëndia i padukshëm të bëhet i dukshëm. Pra kjo është ajo temë për cilën ne po flasim dhe do të kthehemi përsëri sot te Romakëve, te letra Romakëve, te tema e unitetit. Pra këtë lloj uniteti. Sot pra do të shkojmë përsëri, do të kthehemi përsëri te Romakëve kapitulli 15 dhe si fillim do të lexojmë vargjet 1 deri në 13 dhe do të vazhdojmë pikërisht me temën e unitetit. Në kapitullin 14 besoj që mbani mend, shpresoj që mbani mend, që kemi parë 3 arsye dhe 3 parime të unitetit të dashurisë së ungjillit. Pra 3 arsye të forta dhe 3 parime kryesore mbi të cilët ndërtohet uniteti dhe ruhet uniteti në kishë, në mënyrë që ne të vazhdojmë të dëshmojmë që jemi kisha e Krishtit. Pra le të lexojmë edhe një herë vargjet 1 deri në 13. Pra Romakëve kapitulli 1, Romakëve 15 vargjet 1 deri në 13. Edhe ne që jemi të fortë duhet të mbajmë dobësitë e atyre që janë të dobët dhe jo t'i pëlqejmë vetes tonë. Secili pra nga ne le t'i pëlqejë të afërmit për të mirë, për ndërtim, sepse edhe Krishti nuk i pëlqeu vetes së tij, por sikurse është shkruar, sharjet e atyre që shanin ty ranë mbi mua, sepse sa u shkruan më përpara, u shkruan për mësimin ton, që me anë të durimit dhe ngushëllimit të shkrimeve të kemi shpresë. Dhe Perëndia i durimit dhe ngushëllimit ju dhënë juve të jeni të njëjtës mendje midis njëri-tjetrit sipas Jezu Krishtit, që me një mendje të vetme dhe një gojë të vetme ta përlëvdoni Perëndin dhe atin e Zotit ton Jezu Krisht. Prandaj pranoni njëri-tjetrin, sikurse edhe Krishti na pranoi për lavdinë e Perëndisë. Por them se Jezu Krishti u bë shërbënjës i rrethprerëve për vërtetën e Perëndisë, për të vërtetën e premtimeve të dhëna etërve dhe që kombët të përlëvdojnë Perëndin për mëshirën e tij, sikurse është shkruar. Për këtë do të përlëvdoj ndër kombe dhe do të këndoj lavdë e emrit tënd. Dhe përsëri thot, gëzoni o kombe me popullin e tij. Dhe përsëri lavdëroni Zotin gjithë kombet dhe lavdoni atë gjithë popujt. Dhe përsëri sa i thot, do të jetë rrënja e Jeseut, dhe ai do të ngrihet për sunduar kombet. Në të do të shpresojnë kombet dhe Perëndia e shpresës. Le t'ju mbush me çfarëdo gëzimi dhe paqe në besim që të keni mbushullin në shpresë me anë të fuqisë së frymës së shenjtë. Amen. Kjo është fjala e Perëndisë për ne sot. Le të lutemi në fakt që Perëndia do të na flasë përmes fjalës së tij, lutuni bashkë me mua. O Atë dashur, ne vim në praninë tënde si bijtë tu dhe bijat e tua. Kërkojmë Zot që ti tani përmes frymës së të shenjtë në Krishtin të na flasësh neve si bijtë tu dhe na afrohemi si bijtë tu. Na mëso neve. Mëso përmes fjalës tënde. Na mëso, na bind, na ndreq, na rrit në shenjtëri, na trajnon në shenjtëri,
që ne të jemi tërësisht të pajisur për çdo vepër të mirë për lavdinë tënde. Në emrin e Krishtit ne të kërkojmë të gjëra për lavdinë e Tij. Amen. Në fakt, mesazhi i shkurtër nëse mund ta përmbledhim të këtyre vargeve është ky. Në mënyrë që Perëndia të përlëvdohet dhe shpaloset plani i Tij i shpëtimit njerëzve përmes kishës tonë, e të ecim në unitet në Krishtin, duke mos i pëlqyer vetes, por të tjerëve, sikurse edhe Krishti duke e pranuar njëri-tjetrin siç Krishtin e ka pranuar për lavdinë e Perëndisë. Pra në thelb çfarë po themi? Edhe një herë, le ta thjeshtojmë. Në mënyrë që Perëndia i padukshëm të bëhet i dukshëm, që të përlëvdohet, dhe shpaloset plani i Tij i shpëtimit njerëzve, ne si kishë duhet të ecim në unitetin e Krishtit. Dhe si ecim në unitet? Ecim duke mos i pëlqyer vetes tonë, por duke pëlqyer tjetrit për të mirë, për ndërtim, sikurse ka bërë edhe Krishti. Dhe të pranojmë njëri-tjetrin siç Krishti na ka pranuar neve për lavdinë e Perëndisë. Pra ky është mesazhi i thjeshtë, apo jo? Dhe në këtë mesazh, në fakt ne shikojmë mënyrën dhe qëllimin, pra mënyrën se si ne ose si ruajmë unitetin, si ndërtojmë në unitetin dhe qëllimin e unitetit në kishë. Dhe në fakt janë dy pika kryesore. Pika e parë është që unitetin e Krishtin kërkon që ne të mos i pëlqejmë vetes tonë, por të tjerëve, siç Krishti nuk i pëlqeu vetes por Perëndisë, për lavdinë e Perëndisë. Kur ne jetojmë në këtë mënyrë, kjo e bën të dukshëm Perëndinë e padukshëm edhe një herë. Pra kur ne jetojmë siç ne do të shikojmë në të gjitha këto 9 pika, ne në këtë mënyrë bëjmë të njohur kush është Perëndia dhe çfarë ai ka bërë. Pastaj ne do të shikojmë pikën e dytë, kryesore, unitetin e Krishtin provon që Perëndia po bën çfarë ai premtoi se do të bënte dhe ai po e nështron botën e rënë në një mbret që është Jezu Krishti. Pra dhe njerë, çfarë zbulohet përmes unitetit në kishë të një unitet dashurie që e nduam siç Krishtin e ka dashur. Pra zbulohet pikërisht Perëndia i padukshëm bëhet i dukshëm. Dashuria e Tij bëhet konkrete përmes ne si familje dhe shpaloset plani i Tij shpëtimit që ai na ka shpëtuar ne dhe që ai është besnik dhe ai do të sjellë në fund fare Jezu Krishtin për të lavdëruar emrin e Tij përjetësisht. Tani, javën e kaluar ne jemi ndalur tek pika e parë dhe kemi parë vetëm 2 pikat e saj. Pra kemi parë mos i pëlqeni vetes por të tjerëve dhe ndiqni shembullin e Krishtit. Dakor? Çfarë do të bëjmë është që do të rishikojmë edhe një herë shpejt 2 pikat e para dhe pastaj do të shikojmë 3 pikat e tjera që kanë të bëjnë me unitetin, pra me pikën e parë. Pra le të kthehemi edhe një herë pikës së parë, mos i pëlqeni vetes por të tjerëve. Tani, besoj se jeni të qartë në kontekstin e kësaj letre që po diskutojmë çështjen e unitetit të dashurisë së ungjillit në kishën e Romës dhe shikojmë pra këtë problematikë që kemi në këtë kishë në lidhje me disë 2 grupeve, që pali i cilëson grupi i besimtarëve të rritur ose të fortëve siç përdoret, dhe besimtarëve më të dobët, dhe këtu shikojmë se cila është përgjegjësia e më të rriturve ndaj më të dobëtve dhe Perëndia çfarë ka bërë? Perëndia na ka shpëtuar, Perëndia na ka thirrur neve në mënyrë që ne vazhdimisht të udhëhiqemi nga një pranim i vetëm në marrëdhënie, në çdo marrëdhënie dhe në bashkësi me Perëndin dhe bashkësi me njëri-tjetrin. Pra cili është ky pranim i vetëm? Të mos i pëlqejmë vetes por të tjerëve për të mirën e tyre, për ndërtimin e tyre. Pra të gjitha problemet, të gjitha konfliktet në çdo marrëdhënie, në çdo kohë ku e kanë piknisje. E kanë piknisjen pikërisht që ne po përpiqemi të pëlqejmë vetes tonë, po mendojmë vetëm për veten tonë dhe jo për tjerët. As çfarë mendojnë tjerët, as çfarë duan të tjerët, asnjë gjë, por thjesht po mendojmë për veten tonë të pëlqejmë vetes tonë. Pra kudo që jemi, qoftë në martesë, qoftë prindër me fëmijë, qoftë shok, shoqe në kishë, problemet vijnë nga pikërisht nga kjo mendësi për të pëlqyer vetes tonë dhe jo për të menduar se çfarë mendon, dëshiron tjetri. Pra vijnë ndarjet vijnë ndërsa ne konsiderojmë veten më të rëndësishëm se sa të tjerët, sepse mendojmë vetëm për veten tonë dhe vetëm për atë që ne duam. Nuk na intereson çfarë duan ata. Unë dua thjesht të bëhet ajo që unë dua. Perëndia nga ana tjetër na ka thirrur neve që ne si bijtë e Tij, ne të cilët ai na ka shpëtuar, të mos jetojmë më në këtë mënyrë, por të jetojmë për të pëlqyer të tjerëve. Në kishë nuk duhet të ketë pra unë jam më rëndësishmi, të tjerët janë më të rëndësishëm se sa mua. Pra në kishë duhet na udhëheq çfarë është më e mira dhe më ndërtuesja për kishën, për njëri-tjetrin. Çfarë është më e mira në fakt dhe ndërtuese për kishën
për familjen e Perëndisë. Pra, secili prej nesh do të mendoj, çfarë është më e mira që do të shërbej gjithë secilit, që do të shërbej kishës për lavdinë e Jezusit Krishtit. Në fakt dikush e jep këtë ide në fakt nga njëherë mënyrës se si ne mendojmë në egoizmin ton, kishën dikush mund ta mendojë si një ndërtesë që në fakt në vend që të marrim tulla dhe të ndërtojmë, të bëhet ashtu siç Perëndia ka dizenjuar, secili është duke marrë tulla prej saj, të heq prej saj dhe të marrë të ndërtojë shtëpinë e vet. E kuptoni pra, idenë pra, përfitoni një ndërtesë, dakor? Dhe në atë ndërtesë, në vend që gjithë secili me zotësinë e tij, me aftësitë që ka dhe me gjithçka që ai ka, ta përdor, domethënë gjithçka që ai ka për të ndërtuar këtë ndërtesë, në fakt ai çfarë bën? Ka marrë një çekiç, ka marrë dhe një lev, ka marrë dhe ku diun çka ka marrë, dhe heq sa më shumë tulla prej saj për të ndërtuar shtëpinë e vet. Në fakt nuk duhet të jetë kështu në kishë, apo jo, se mendoni. Në fakt shumë mentaliteti i njerëzve është kudo, edhe në shtet. Pra çfarë është shteti? Shteti është një vend ku gjithë ne nuk përpiqemi ta ndërtojmë për të mirën në përbashkët, por secili përpiqet të heqë sa më shumë tulla shtetit për të ndërtuar shtëpinë e vet. Edhe kam frikë se nganjëherë ne hymë me këtë mentalitet edhe në familjet tona të gjakut, në familjen e kishës edhe kudo. Pra është natyra jone e vjetër që na drejton në këtë mënyrë, por Krishti na ka shpëtuar neve, na ka thirrur neve të jetojmë krejt ndryshe nga ky unitet. Pra, parimi që duhet na udhëheq neve, çfarë është e mira për kishën? Çfarë është për ndërtimin e kishës? Çfarë është e mira për vllajin? Çfarë është për ndërtimin e vllajit? Pra, Perëndia na thret neve të mbajmë barret e njëri-tjetrit, të kujdesemi për njëri-tjetrin, të përdorim njërin tonë në shërbim të vëllezërve, me dashuri të shërbejmë njëri-tjetrit. Dhe gjithë synimi ynë është që të lavdërohet Perëndia në fund fare. Pra, të kemi këtë lloj marrëdhënie, që tjetri është më i rëndësishëm se sa mua. Jo. Por cila është më e mira e tjetrit, të cilën na ka thirrur neve Perëndia? Mendoni për një sekond, pra çfarë është e mira? Edhe një herë. Edhe çfarë është ajo gjë që është për ndërtimin e vllajt, e motrës apo ndërtimin e kishës? Dhe lejon të kthej pak mbrapsht te Romakëve 8:28, dhe aty në fakt kemi një të vërtetë mrekullueshme të lavdishme, mbase një nga të vërtetat më të mrekullueshme të lavdishme të fjalës Perëndisë. Dhe varjet në fakt Romakëve 8:28-29 na thon kështu: "Dhe ne dimë se të gjitha gjërat veprojnë për çfarë? Për mirë." Pra është e njëjta fjalë që është përdorur te Romakëve 8:28 për mirë, është e njëjta fjalë që Pali thotë që të mos i pëlqejmë vetes tonë, por t'i pëlqejmë të afërmit tonë për mirë, për të mirën e tij dhe ndërtimin e tij. Është e njëjta fjalë. Dakor? Pra shikoni më vonë, përpiqeni të kuptojeni se ku po shkoj. Romakëve 8:28 çfarë na thotë? Perëndia bashkëvepron për mirë të gjitha gjërat, për gjithë ata që e duan Perëndin dhe ja thirrur sipas qëllimit të tij. Dhe në fakt vargu se thotë sepse ata që i kanë njohur që më parë, edhe i ka paraqituar që të jenë të ngjashëm me shëmbëtyrën e birit të tij, kështu që ai të jetë i paralindurit në mes të shumë vetave. Dhe në fakt çfarë është e mira? Çfarë është ajo e mirë që po bashkëvepron Perëndia dhe që po punon në jetën tonë në të gjitha gjërat, qoftë mëkatin, qoftë të mira, gjithçka po i bashkëvepron për të mirën tonë dhe për ndërtimin tonë. Cila është kjo e mirë për cilën flitet? E mira toksore? Jo. Po flitet e mira që na tregon Romakëve 8:29 është e mira jone e përjetshme. Është shëndërimi ynë të privilegjin që ne kemi që një ditë do të jemi njësoj si Jezusi Krishti, të shenjtë, të përkryer, trashëgimtar të tij, tamam si biri i tij i përjetshëm. Pra kjo është e mira që po ndërton Perëndia, është një mirë e përjetshme. Pra ne mund të marrim disa tulla për ndërtuar një gjë të përkohshme, por kjo gjë e përkohshme nuk do të ketë asnjë vlerë. Asgjë që nuk ndërtohet në Krishtin nuk do të ketë vlerë, do të shembet, do të prishet. Por gjithçka që ne ndërtojmë në Krishtin do të mbetet për jetë. Dhe ndërtimi jonë në Krishtin është që ne vetë po shenjtërohemi si Jezusi Krishti, ne si kishë po bëhemi si Jezusi Krishti, ne të gjithë së bashku po ndërtojmë që secili prej nesh të shenjtërohet, kisha jonë të shenjtërohet, të gjithë të bëhen si Jezusi Krishti, të gjithë së bashku ta duam njëri-tjetrin siç na ka dashur Krishti dhe të tregojmë Krishtin ndaj botës, të shfaqim Krishtin për lavdinë e tij.
Pra qëllimi final dhe joni përfunditar është lavdia e Krishtit, të shifet dashuria e tij me cilën ai ka dashur, e dashuria e tij përmes nesh të kalojë tek njeriu dhe tek çdo kusht tjetër. Prandaj edhe çfarë do thotë kjo? Synimi i Perëndisë. Çfarë po bën Perëndia në jetën tuaj? Çfarë është duke bërë Perëndia? Çfarëdo gjë është duke ndodhur tani në jetën tuaj? Çdo lloj gjëje është orkestruar në mënyrë të përkryer nga Perëndia. Nuk ka asnjë gjë që po ndodh në jetën tuaj që nuk është caktuar prej tij përjetësisht. Asgjë nuk ndodh rastësisht. Është tërësisht e paracaktuar prej Perëndisë për të mirën tuaj, të përjetshme, shenjtërimin tuaj, të bërit tuaj si Krishti, dhe për lavdinë e përjetshme të Perëndisë, lavdinë e hirit dhe lavdisë së tij. Dakor? Kjo është çfarë Perëndia po bën në jetën tuaj. Pra Perëndia nuk ka synim të bëjë diçka të vogël. Çfarë bën Perëndia? Bën gjëra shumë të mëdha, gjëra të përjetshme. Dhe ne duhet bashkohemi me Perëndinë në ato të mirë, të mrekullueshme dhe lavdishme, që një ditë do të jemi si Krishti. Por në këtë kohë që na kalon tani, ne jemi shpëtuar, thirrur në Krishtin të shëmbëllojmë dashurinë e tij ndaj njëri-tjetrit dhe ndaj botës. Por edhe një herë, çfarë le të kthehemi mbrapsht tek se jemi larguar shumë. Pra, ne çfarë apostulli Paul çfarë thotë? Të mos i pëlqejmë vetes, por të pëlqejmë të tjetrit për të mirën, për ndërtimin e tij, dhe cila është e mira për vllajën tonë. Pra ne po punojmë, pra po bëjmë gjithçfarë lloj gjëje për të mirën e vllajit apo të motrës tonë apo të kishës tonë, që ai të shënderohet gjithmonë më shumë të bëhet si Krishti. Pra kjo është e mira. Pra çfarëdo që unë them, çfarëdo që unë bëj, apo ndërton vllajën dhe motrën dhe kishën për të bërë si Krishti dhe për të shfaqur dashurinë e tij mes njëri-tjetrit dhe ndaj botës. Pra nëse Perëndia ka këtë synim për jetën tonë, bashkëpunon të gjitha gjërat për të mirën tonë, për të na bërë si Krishti, ky duhet të jetë synimi ynë ndaj njëri-tjetrit, ose ne po shkojmë kundra Perëndisë. Sepse nëse Perëndia ka synim të më bëjë mua të shenjtë si Krishti dhe ju po bëni të kundërtën e asaj që është për ndërtimin tim, në fakt ju po shkoni kundra Perëndisë. Po dilni kundra Perëndisë. Nëse Perëndia ka këtë synim të mirë në jetën tonë, ndërtimin tonë, që të bëhemi si Krishti, aq më tepër ne, a nuk duhet të kemi të njëjtën qëllim. Kjo është arsye pse vdiq Jezu Krishti, na bëj si vetja e tij, përjetësisht për lavdinë e Perëndisë. Nëse pra Krishti ka këtë synim në jetën tonë, ky duhet të jetë synimi ynë. E mira jon, ndërtimi ynë të bërit tonë si Jezu Krishti. Pra të themi dhe të bëjmë gjithçka që është për të mirën e tjetrit. Pra e mira e tjetrit cila është? Që ta afrojmë sa më shumë te Krishti, ta ndërtojmë sa më shumë në Krishtin, që ai të bëhet gjithmonë shumë si Krishti. Pra secili me gjithë aftësinë e tij, me gjithë dëshirat e tij, me gjithë shqetësimin e tij, me gjithë lutjen e tij, me gjithë jetën e tij, është duke ndërtuar në jetën e kishës, në jetën e vllajit dhe të motrës, për ta bërë atë si Krishti. Pra ky duhet të jetë synimi dhe ndërtimi i gjithçkaje, gjithçka që ne themi apo gjithçka që ne nuk themi, gjithçka që ne bëjmë apo nuk bëjmë, duhet të ketë këtë synim. Pra ky është objektivi ynë, ky është synimi ynë, që secili prej nesh të bëhet si Krishti për lavdinë e tij. Edhe kjo kishte të nderoj Krishtin nga dashuria që ne kemi për njëri-tjetrin, dhe kjo të transformoj dhe të tërheqë të tjerët tek Krishti. Pra Zoti ju na thret pikërisht të kemi këtë qëllim të jetës tonë të përditshme. Sepse vetë ai Krishti ka mbajtur barrët tona, apo jo? Dhe vetë Krishti është jo vetëm Zoti ynë dhe shpëtimtari ynë, por është vllai ynë i madh që ka mbajtur barrën e mëkatit tonë. Apo jo? Zoti na thret pra që në çdo marrëdhënie, në çdo kohë të bëjmë më të mirën për të afërmin tonë dhe për tërtimin e tjetrit. Zoti po punon në jetën time, në fakt, në gjitha marrëdhëniet që unë kam, që të kem këtë qëndrim. Nuk është e lehtë të kesh këtë qëndrim. Dhe që kur flas, kur bëj çdo gjë, të tjerët janë të rëndësishëm, por jo të rëndësishëm për të qenë ata të rëndësishëm, por që të rëndësishëm që unë të ndihmoj ata të ecin gjithmonë më shumë me Krishtin, të shëmbullojnë Krishtin me jetën e tyre. Me dje, po bëri një fakt një punë shumë të mirë duke shpjeguar aspektin e mëngjesit, të më këtë aspekt të mëngjesit burrave, dhe foli për mënyrën se si burrat e ushtrojnë autoritetin e tyre dhe ndau një shembull të mirë. Tha kur një person e parkon makinën e tij në rrugë dhe bllokon trotuarin dhe nuk pyet a ka vend parkimi, a ka mundësi që njerëzit e tjerë të ecin apo mos ecin, çfarë është duke thënë ai? Ai është duke thënë që unë jam njeriu më i rëndësishëm këtu. S'pyes fare për ju. Kur ne i japim makinës në rrugë, bicikletës apo çfarëdo lloj,
si japim? I japim sikur ne jemi personi më rëndësishëm në qytet, kur ne hym brenda në kish, kjo është kishë në fakt, ne jemi kishë. Si hym brenda? Sikur ne jemi personi më rëndësishëm, apo tjetri është më rëndësishëm? Në gjërat që ne themi, në gjërat që ne bëjmë. Pra kë përpiqemi të tregojmë se kush është më rëndësishëm. Më rëndësishëm në fakt është Krishti, apo jo? Dhe duke nështruar atij, ne të gjithë bëjmë të rëndësishëm njëri-tjetrin për lavdinë e tij. Pra ndërsa Perëndia na thret neve të mos i pëlqejmë vetes, por të pëlqejmë të tjerëve, çfarë na thret tjetër? Na thret neve të ndjekim shembullin e birit të tij. Dhe ne e pam herën e kaluar tek vargu 3. Shikoni edhe një herë vargun 3. Fakti kemi besoj. Pra, Pali thotë se Krishti nuk i pëlqeu vetes së tij sikurse është shkruar, sharjet e atyre që shanin ty ran mbi mua. Dhe në fakt mësimi kryesor i vargut 3 është kjo. Do përpiqem ta përmbledhim shumë shpejt vargun 3. Nëse Krishti, thot apostulli Pali, i shenjti, ishte i gatshëm të vuante aq shumë për fyrjet e armiqve të Perëndisë ndaj Perëndisë, thot atëherë a nuk do të ishit ju të gatshëm të sakrifikoni kënaqësinë të ngrënit apo të pirit për njëri-tjetrin? Po imagjinoni, Krishti thot ka bërë kaq një gjë të madhe, i shenjti dhe lavdishmi, ju thot sakrifikoni do hash këtë ushqim apo do hash këtë ushqim, do pish këtë pi apo nuk sakrifikon dot kënaqësinë tënde për vllajën apo për motrën tënde thot. Pra kjo është çfarë duke thënë Pali, por kjo është se si Pali e zbaton ama në, domethënë të vërtetë të madhe, shembulli që Krishti na ka dhënë në këtë rast, por ama ky parim vlen në tërësi. Pra, ideja është që edhe një herë Krishti nuk jetoi t'i pëlqente vetes tij, por jetoi që t'i pëlqente Perëndisë në shërbimin tonë. Ai nuk erdhi që ne t'i shërbenim atij, por që ai na shërbente neve. Krishti la gjithë lavdinë e Perëndisë, u bë njëri shërbëtor deri në vdekje, u bind Perëndisë për ne, mori zemërimin e Perëndisë për ne, jetoi për ne, ai ndërmjetëson për ne tani, për shpëtimin tonë. Pra ai jetoi dhe vdiq dhe u ngjall dhe jeton tani për ndërtimin tonë të përjetshëm, që ne bëhemi një ditë si ai në përjetësi dhe po përgatit vendin, pra që ne kur shkojmë të banojmë me të në përjetësi. Pra gjithçka e bëri për neve, për lavdinë e Perëndisë. Perëndia na thret në fakt ne të kemi të njëjtin mendësi, të njëjtin Romakëve 2:5, jo Romakëve 2:5, po Filipianëve 2:5 thotë të njëjtin qëndrim të keni siç kishte edhe Krishti. Pra çfarë kishte Krishti? Krishti nuk e çmoi vetveten që ishte i madh. Edhe nisa ai ishte. Por thotë për uli vetveten. Edhe ne duhet për ulim vetveten dhe ai çmoi të tjerët më shumë se sa veten e tij. Pra për lavdinë e Perëndisë. Dhe njëjtin shembull na thret neve Perëndia, na thret që si Krishti me fuqinë e frymës së shenjtë, pavarësisht nga keq kuptimet, sepse dikush mund të thotë, po unë shiko po e bëra atë më të rëndësishëm, do kem keq kuptime. Sigurisht që do kesh keq kuptime. Dikush mund të përqesh, dikush edhe mund të shaj, dikush mund të shkaktojë probleme, mund të ketë përndjekje, madje edhe mund të kërkojë që ne për njëri-tjetrin të japim jetën. Por kjo është çfarë Krishti bëri për ne, dhe ai na thotë që duani njëri-tjetrin ashtu siç unë e kam dashur juve. Pyetja është, si e dim ne që po rritemi dhe bëhemi si Krishti? Pra si e dim ne që po rritemi shpirtërisht? Pra, një pyetje shumë e thjeshtë. Pra doni të dini ju që po rriteni shpirtërisht. Edhe ju po bëheni më shumë si Krishti. Pra cili është matësi që ju po rriteni shpirtërisht? Pra doni dini nëse po rriteni shpirtërisht. Shumë thjesht, si mendoni? A kemi të njëjtin synim siç kishte Krishti? Gjithmonë më pak falni të pëlqejmë vetes dhe gjithmonë më shumë të pëlqejmë të tjerëve për ndërtimin, për të mirën dhe për ndërtimin e tyre të përjetshëm. Apo udhëhiqemi gjithmonë më shumë nga e mira e të tjerëve, nga dashuria për Perëndinë dhe nga dashuria për të tjerët. Kjo është matësi. Matësi është a kemi në mendje vazhdimisht të mirën e njëri-tjetrit. Po e mira njëri-tjetrit është që ne të bëhemi si Zoti. Apo bëjmë ne gjithçka që ne duhet bëjmë me gjithë kapacitetet, me gjithë talentet që na ka dhënë neve Krishti, me gjithë burimet, me gjithçka që ne të ndërtohemi, të jemi një shtëpi frymërore për lavdinë e Jezu Krishtit. Po pyetja është çfarë po bëjmë ne për ndërtimin e kësaj kishe? Çfarë bëjmë ne për shndërimin e kësaj kishe? Apo i përdorim gjitha talentet dhe gjitha aftësitë dhe gjithçka që na ka dhënë Krishti për të mirën e përjetshme
të gjithë secilit të kësaj kishe. Por mbani mend që Krishti është shembulli ynë vetëm kur ai është shpëtimtari ynë. Pra ne nuk mund ta ndjekim Krishtin si shembullin tonë nëse Krishti nuk e ka shpëtuar jetën tonë. Pra këtu ideja nuk është të ndjekim Krishtin, është ideja të ndjekim, por pasi na ka shpëtuar ai, pasi ka transformuar jetën tonë. Pra, Perëndia jo vetëm që na ka thirrur që jo vetëm të mos synojmë të pëlqejmë vetes tonë, por të tjerëve, jo vetëm të ndjekim shembullin e tij, por na drejton tani tek pikërisht pika e tretë që është në shtrohuni shkrimeve. Shikoni edhe një herë vargun 4. Sepse të gjitha gjërat që u shkruan në të kaluarën, u shkruan për mësimin tonë që me anë të këmbguljes dhe të ngushëllimit të shkrimeve të kemi shpresë. Pra vini re, Perëndia na thretin në shtrohemi në mënyrë të vullnetshme dhe të pa rezervuar kujt fjalës Perëndisë në mënyrë që të ketë unitet në kish. Pra pse ka shkruar Zoti fjalën e tij? Pra edhe një herë le bëjmë pyetje shumë të thjeshtë. Pse kemi ne një libër në dorën tonë që është dhjata e vjetër dhe dhjata e re? Pse ka shkruar Perëndia? Perëndia ka shkruar për mësimin tonë, që përmes këtyre të këmbgulim dhe të ngushëllohemi të kemi shpresë. Pra, duke u ngushëlluar, duke u ndërtuar në shkrimin e shenjtë, ne gjithmonë më shumë drejtohen sy tek shpresa vërtet që ne kemi shpresa lavdishme në Jezu Krishtin. Dhe zërmotë, më di që keni vështirësi në punë, keni vështirësi në familje, keni vështirësi kudo, dakor? Ju hasni lloj-lloj gjërash. Por ku mund të gjejmë, si mund të vazhdojmë të kemi besim tek Perëndia, si mund të vazhdojmë të kemi vazhdojmë të bindemi me Perëndin, si vazhdojmë të kemi ngushëllim edhe inkurajohemi ne tek fjala e Perëndisë, prandaj është shkruar fjala e Perëndisë. Më lejon t'ju kujtoj që sigurisht që në marrëdhënie me të tjerë, marrëdhëniet me njëri-tjetrin nuk janë të lehta. Sigurisht marrëdhëniet nuk janë të lehta as me mua. Qoftë në kishë apo kudo. Sigurisht që ne jemi në betejë me mishin ton, me botën dhe me djallën. Sigurisht që ne hasim vështirësi në çdo marrëdhënie. Sigurisht që ne do të kemi vështirë të zbatojmë Romakëve 15:1 deri në 3. Dhe kemi vështirë të hasim një person që është vështirë ta ndihmosh. Sigurisht që nuk është e lehtë të duam njëri-tjetrin. Sigurisht që ka vëllezër dhe motra që është vështirë të tregosh dashurinë e Krishtit. Një pastor në fakt tregon për një besimtar që shkon tek pastori dhe i thotë, "Shiko pastor, ta ti je mëkat." Edhe pastori i tha, "Po pse?" Shiko tha, "Këmisha që ti ke veshur, tha, nuk është 100% tha e njëjta pëlhur." Në dhjatën e vjetër thuhet që çdo gjë që veshin besimtar duhet të jetë 100% pëlhur. Dhe i tha, "Ti je mëkat." Dhe vërteta është që ndërsa barinët përpiqen në fakt të ruajnë kishën tufën nga ujqërit, e vërteta është që edhe delet kafshojnë. Domethënë barinët janë anash, rrotull, domethënë duke ruajtur tufën, domethënë barinët janë duke përpjekur të ruajnë tufën nga delet, në fakt nga ujku, nga çfarë vjen shkputet, nga herë delet dhe vinë edhe të hanë edhe delet. Dhe në fakt ngrënia e deles është më e frikshme se sa ngrënia e ujkut. Po dhe barinët nga herë hanë dhe delet, apo jo, si mendoni? Sa të barinët janë mëkatarë, apo jo? Pra ideja është çfarë po përpiqem të thënë është që ose mund ndodh që delet hanë njëra tjetrën, do që të hanë ushqim hanë njëra tjetrën. Krijon probleme dhe vështirësi me njëri tjetrin, dakor? Por ku gjejmë ngushëllim neve? Si mos u mbasim shpresë? Si të vazhdojmë ne të jetojmë për Krishtin dhe si të jetojmë në një mënyrë që vërtet ne përsëri vazhdojmë ta duam njëri tjetrin. Tani, apostulli Paulli çfarë na thotë? Na thotë që gjitha gjërat janë shkruar për mësimin tonë, që çfarë do thotë? Gjitha gjërat kujt i referohet gjërat që janë të zbuluara në dhjatën e vjetër dhe megjithëse janë shkruar thotë në kaluarën, janë shkruar për ne tani që përmes tyre neve të mësojmë dhe të mësojmë në çdo kohë. Megjithëse ka shumë gjëra, tani lejon të them që si kjo gjëra që pëlhura që në dhjatën e vjetër që thuhet që besimtarët duhet mbanin vetëm një rrobe që ishte një pëlhur. Si kjo lloj gjërash vërtet nuk gjen zbatim më për ne, por prapë ne mësojmë prej tyre. Pra ideja është që çfarë janë shkruar në dhjatën e vjetër, megjithëse nuk gjen zbatim tani, prapë janë për mësimin tonë. Dhe në fakt e 2 Timoteu 3:16-17 na thuhet që gjithë shkrimi është frymzuar nga Perëndia, është i dobishëm pra i gjithi, edhe dhjata e vjetër.
Megjithëse shumë gjëra nuk gjejnë zbatim drejt për ne, por janë shkruar për të na pajisur, për të na kompletuar, për që ne të bëjmë çdo vepër të mirë, për të mirën e të tjerëve, për ndërtimin e tyre. Pra përmes shkrimeve çfarë mësojmë? Mësojmë neve që të kemi durim. Pra përmes shkrimeve ne shkojmë tek shkrimi dhe vazhdojmë të kemi besim tek Perëndia. Aty marrim, aty është burimi që ne ngushëllohemi, aty është burimi që ne forcohemi, aty është burimi që ne inkurajohemi dhe që na kujton neve që domethënë në këtë betejë tonë me veten tonë, me mëkatin tonë, në betejë me botën, në betejë me djallin, nganjëherë edhe në luftë për shenjtërimin e njëri-tjetrit, ne mbajmë mend që shpresa jonë e lavdishme është në Perëndinë. Pra ne nuk humbasim shpresën, pra vazhdojmë garën duke mbajtur kokën lart drejt finishit që ne do të jemi një ditë me Jezu Krishtin në lavdinë e tij. Dhe shkrimi na ndihmon të na kujtojë neve këtë gjë. Fjala e Perëndisë që është vetë Jezu Krishti gjithashtu, është shpresa jonë. Shpresa jonë pra është fjala e Perëndisë, është vetë Jezu Krishti, që është mishëruar dhe ka ardhur për ne. Pra, bani mend që si dhjata e vjetër, edhe dhjata e re në qendër të saj kanë Jezu Krishtin, dhe lavdinë e tij, ardhjen e tij të parë dhe ardhjen e tij të dytë. Ndërkohë që ne vazhdimisht vim te shkrimi, ne mësojmë më shumë kush është Krishti, më shumë çfarë ai ka bërë për ne. Vëllezër motra, ju inkurajoj që vazhdimisht të kthehemi tek çdo ditë ne të shkojmë tek burimi i ngushëllimit, tek burimi i inkurajimit, tek burimi i shpresës, tek burimi i ndërtimit besimit ton, tek burimi i forcimit të besimit ton, tek Perëndia, tek burimi i bindjes tonë është shkrimi i shenjtë. Pra shkrimi është dhënë për mësimin ton. Pra ne do të vazhdojmë të mësohemi nga fjala e Perëndisë. Pra gjithë shkrimi është shkruar që na mësojnë ne të jetojmë nga ana praktike. Pra pikërisht si ta duam njëri-tjetrin, pra si do mësojmë ta duam njëri-tjetrin. Si do të mësojmë ne se si të bëjmë të mirën për njëri-tjetrin. Si do mësojmë neve që të ndërtojmë njëri-tjetrin në Krishtin. Pra si do mësojmë ne që përmbushim vizionin e Krishtit, gjitha gjendën në shkrimin e shenjtë. Pra ne vazhdimisht duhet të kthehemi të shkrimit për të marrë inkurajim, nxitje, sfidim me gjitha më radh. Dhe kjo na çon te dy në pikat e fundit që do të vazhdojmë shpejt. Vargjet 5 dhe 6 na tregojnë që na çojnë neve, na drejtojnë neve te fuqia dhe qëllimi i unitetit dashurisë së ungjillit. Pra, kemi parë që edhe një herë, çfarë kemi parë? Kemi parë që ne nuk duhet i pëlqejmë njëri-tjetrin, por në fakt nuk i pëlqejmë vetes, por i pëlqejmë njëri-tjetrin. Ndjekim shembullin e Krishtit. Burimi i ku ne marrim forcë është shkrimi, por shikojmë pra tamam shkrimi ku na drejton. Në fakt na drejton neve tek vetë Perëndia. Dhe shikoni çfarë thot vargu 5. Dhe Perëndia i durimit dhe ngushëllimit ju dhën t'juve, të keni po të mendime njëri-tjetrin sipas Jezu Krishtit. Pra, vini re që burimi i fuqisë për ne është fjala e Perëndisë, por sepse fjala e Perëndisë na drejton neve tek Perëndia. Pra ashtu si burimi i fuqisë së Krishtit ishte fryma e shenjtë, po ashtu edhe ne fuqinë për të mos jetuar për veten tonë, për të mos i pëlqyer vetes tonë, por për të ndjekur shembullin e Krishtit gjendet pikërisht tek Perëndia. Pra ne kemi fuqi vetëm ndërkohë që marrim fuqi nga Perëndia. Pra ne nuk kemi fuqi në vetveten tonë. Jezusi në fakt te Gjoni 15:5 na thotë që pa mua nuk mund të bëni asgjë. Dhe çfarë Perëndia kërkon prej nesh është që ai përmes hirit të tij sovran na mundson neve që ne të këmbulim, na mundson neve që të këmbulim në besim, vazhdojmë të kemi besim tek Perëndia, vazhdojmë të bindemi fjalës së tij, vazhdojmë të bëjmë ato që është e drejtë përpara tij, vazhdojmë të inkurajohemi përmes tij. Pra vini re që thot Perëndia i durimit dhe ngushëllimit. Pra vini re që çfarë thot? Ato që në vargun 4 e ka identifikuar, ku thot në vargun 4, shikoni vargun 4, ku thot që me anë të durimit dhe ngushëllimit të shkrimeve, dhe vargu 5 thot Perëndia i durimit dhe ngushëllimit, atë që në vargun 4 ja ka atribuar shkrimit, në vargun 5 ja ka atribuar Perëndisë. Çfarë do të thonë? Që Perëndia vazhdon të na flas neve, si na flet Perëndia, si na vazhdon të na nxjis Perëndia, na inkurajon dhe na ndërton neve në besim, në bindje dhe në shpresë. Përmes shkrimeve. Pra Perëndia vazhdon të na flas përmes zërit të shkrimeve. Pra nuk ka burim tjetër që na flet Perëndia neve. Burimi vetëm janë shkrimet. Kështu që shkrimet janë shkruar për të na drejtuar neve tek burimi i vërtet që është Perëndia. Pra apostulli Paul çfarë po na thret vazhdimisht? Që pavarësisht pikpamjeve të ndryshme që ne mund të kemi në kishë, me hirin e tij, me fuqinë e tij, me Perëndinë që na jep neve durim, pra duhet durim me njëri-tjetrin, apo jo? Duhet durim sepse ne mëkatojmë ndaj njëri-tjetrit.
Prandaj shkrimi thotë që faleni njëri-tjetrin. Pse? Sepse njëri-tjetrin mëkatojmë. Po që se ne nuk mëkatonim dhe njëri-tjetrin, nuk do të kishte një shkrim që thotë faleni njëri-tjetrin, apo jo? Shkrimi thotë duroni njëri-tjetrin, që do thotë që ne shkaktojmë probleme me njëri-tjetrin. Shkrimi nuk thotë kot që durojeni njëri-tjetrin, apo jo? Shkrimi thotë duajeni njëri-tjetrin, sepse është e vështirë ta duam njëri-tjetrin. Pra, po ku e marrim gjithë të fortë, gjithë të burim? Vazhdimisht kthehemi tek Perëndia, sepse ai na jep në durim ta duam njëri-tjetrin. Perëndia na jep në durim të duam edhe njerëzit që është vështirë ti duash, brenda kishës apo jashtë kishës. Perëndia na forcon, Perëndia na inkurajon, Perëndia na sfidon përsi përmes shkrimeve. Perëndia vazhdon ta flas, prandaj vazhdimisht vëllezër motra do të kthehemi te shkrimi, burimi vetëm që Perëndia na flet neve. Nuk do ta praktisim kurrë shkrimin, sepse nëse ne kemi lënë shkrimin, në fakt do të fillojmë që do të kemi probleme me durimin, do të kemi probleme me inkurajimin, do të na lëshoj zemra. Prandaj kemi njëri-tjetrin për të nxisur njëri-tjetrin përmes shkrimeve. Pra shkrimi nuk vjen vetëm për leximin ton, por shkrimi vjen tek Perëndia na flet neve jo vetëm duke lexuar ato, jo vetëm duke dëgjuar sot fjalën e tij, por duke folur njëri-tjetrit fjalën e Perëndisë. Pra të gjitha këto mënyra janë për Perëndinë që të na flas përmes fjalës së tij për të na inkurajuar ne të durojmë dhe të vazhdojmë në besim në bindje ndaj fjalës së tij me shpresë. Edhe unë fakt ju ftoj që të lexoni Gjoni 15:1-5 për shkak të kohës, nuk po lexoj, por te Gjoni 15:5 edhe një herë më lejon të kujtoj që Jezusi thotë pa mua nuk mund të bëni asgjë. Dhe tani në fund fare kjo na çon te qëllimi, synimi dhe motivi i unitetit tonë në Krishtin, të bëjmë gjithçka për përlëvdimin e Krishtit, që është në vargun 6, dhe ta mbyllim me këtë. Pra vini re që në vargun 6, megjithatë kemi 5, apo jo, kemi tek fundit. Vargu 6 thotë që me një mendje të vetme, me një gojë të vetme ta përlëvdoni Perëndinë, atin e Perëndisë Zotit ton Jezu Krisht. Pra objektivi ynë cili është? Arsye pse ne nuk duhet i pëlqejmë vetes, por t'i pëlqejmë të tjerëve, arsye pse ne duhet të ndjekim shembullin e Krishtit, arsye pse ne duhet të shkojmë te shkrimi, arsye pse ne duhet të lejojmë Perëndinë përmes fjalës së tij të na flas, që të vazhdojmë me durim, në besim, në bindje ndaj fjalës së tij dhe me shpresë, është që ne së bashku duke nështruar Krishtit, të gjithë së bashku në drejtimin që na drejton shkrimi i shenjtë, pra na drejton Jezusi tek një drejtim i caktuar për ndërtimin e kishës, që përmes kishës të shfaqet dashuria e tij me njëri-tjetrin dhe jashtë kishës, cili është që me një mendje të vetme, me një gojë të vetme ta përlëvdoni Perëndinë, atin e Perëndisë Zotit tonë Jezu Krisht. Pra kur ne jetojmë në harmoni me njëri-tjetrin, pra në këtë lloj dashurie, kush përlëvdohet? Përlëvdohet Perëndia i atit tonë Jezu Krisht. Përlëvdohet Jezu Krishti. Pra si do ta njoh bota që ne jemi dishepujt e Krishtit? Si do ta njoh bota që ne jemi, domethënë që krishtërimi është i vërtetë? Kur ne kemi dashuri të tillë, në unitet të tillë, atëherë do të përlëvdohet Perëndia. Atëherë do të njihet Perëndia i padukshëm, do të bëhet i dukshëm. Domethënë lavdia e tij është mishëruar. Dashuria e tij është mishëruar në ne përmes Krishtit. Pra ndërsa ne gjithë ndjekim Krishtin, ndjekim shembullin e tij, Perëndia i padukshëm do të bëhet i dukshëm. Dhe njerëzit e tjerë do të shikojnë lavdinë e tij, do të shikojnë dashurinë e tij të madhe në cilën na ka dashur Perëndia, dashurinë e madhe me cilën ne duam njëri-tjetrin, me cilën mbajmë barret e njëri-tjetrit. Kujdesemi për atë që është dobët. Nuk kemi interesin e vetes tonë, por kemi interesin e gjithë kishën, ndërtojmë kishën. Të gjithë po shfaqin lavdinë e Krishtit përmes njëri-tjetrit. Atëherë ne do të shikojmë që bota do të tërhiqet tek një magnet i fortë. Atëherë Perëndia do të shikojë Krishtin përmes nesh. Perëndia do të bëhet realitet përmes dashurisë tonë për njëri-tjetrin. Tani le të shkurtimisht le ta sqarojmë këtë shprehje Perëndinë dhe atin me tokë të Zotit tonë Jezu Krisht. Pra thotë që ati është Perëndia e Zotit tonë Jezu Krisht, në shkurtim. Perëndia është Perëndia e natyrës njerëzore të Jezu Krishtit. Pra Jezusi është 100% njeri dhe 100% Perëndi. Pra Jezusi si njeri nuk është Perëndi, apo jo? Por si njeri, Perëndia e tij kush është? Ati. Prandaj thot Pali, ta përlëvdoni Perëndinë, thot atin e Perëndisë tonë Jezu Krisht. Por nga ana tjetër, Jezusi është biri i përjetshëm i atit, personi i dytë i Trinitetit të Shenjtë. Pra Jezusi është 100% Perëndi, 100% njeri. Kështu si njeri, ati është Perëndia e tij, por si biri i tij, si bir,
Perëndia është ati i përjetshëm. Perëndia është atë, birë dhe frymë e shenjtë përjetësisht. Dhe Perëndia caktoi Krishtin, pra këtë Perëndin njeri për shpëtimin tonë dhe Jezusi është plotësisht i barabartë me atin, por megjithatë ai u zvoglua, u bë njeri, ose më saktë e uli vetë u bë njeri për shpëtimin tonë. E gjithë Pjesa e re në fakt flet për marrëdhënien e veçantë dhe pa imagjinueshme midis atit dhe birit. Ka plot pasazhe që flasin për këtë, për shkak kohës nuk do t'ju drejtoj atje, por një pasazh i mrekullueshëm që unë ju ftoj ta meditoni në kohën tuaj është Gjoni kapitulli 17 vargu 21 dhe 23. Pasi do ta di bota që është dërguar biri nga ati, kur ne kemi dashuri për njëri-tjetrin. Kur ne jemi një, kur jemi në unitet dashurie të tillë. Pra çfarë po na flet dhe Perëndia përmes fjalës së tij sot? Çfarë ka folur sot ju Perëndia përmes fjalës së tij? Çfarë ju ka bindur juve? Çfarë ju ka mësuar sot fjala e Perëndisë? Çfarë ju ka sfiduar fjala e Perëndisë? Çfarë po ju përpiqet ju korrigjoj Perëndia përmes fjalës së tij? Çfarë përpiqet Perëndia t'ju inkurajoj sot në fjalën e tij? Pra mendoni për gjitha këto gjëra që ju keni dëgjuar sot nga fjala e Perëndisë. Dhe merrni një fushë që Zoti ju ka folur përmes fjalës së tij. Diçka që Zoti ju ka bindur sot. Dhe mendimin e hirit të tij, me fuqinë e tij, fuqinë e frymës së shenjtë, le të pendohemi, le të kërkojmë atij që të na rrisë në këto fusha. Le të synojmë të bëhemi gjithmonë më shumë si Krishti. Në fakt, ju ftoj ta mbyllim këtë mesazh me Filipianëve kapitulli 2 vargu 1 deri në 5. Edhe në fakt, unë do të ftoja që ta mbajmë përmendësh vargu 3 deri në 5. Pra Filipianëve kapitulli 2 vargu 1 deri në 5. Pra nëse ka ndonjë ngushëllim në Krisht, ndonjë ngushëllim dashurie, ndonjë pjesëmarrje të frymës, ndonjë përdollim me dëmshuri, atëherë e bëni të plot gëzimin tim, duke pasur të njëjtin mendim, të njëjtën dashuri, një unanimitet dhe një mendje të vetme. Dhe unë do të stoj, pra, siç thash, vargu 3 deri në 5 për t'i mbajtur përmendësh, për pasur këtë qëndrim që kishte edhe Krishti, ta kemi ne këtë qëndrim. Mos bëni asgjë për rivalitet, as për lavdinë kot, por me përulësi secili ta çmoj tjetrin më shumë se vetveten, të mos shikoj secili interesin e vet, por atë të tjerëve. Keni në veten tuaj atë që keni në mendje tuaj, po atë mendje që ishte edhe në Jezu Krishtin. Na shkrimi, na thret që të kemi të njëjtën mendje që kishte Krishti dhe që na tregohet edhe në vargjet 6 deri në 8. Edhe në fakt një mjet i mirë që na ndihmon edhe të ecim me përulësi dhe në hir si kish është të predikojmë ungjillin vetes tonë. Në fakt ju ftoj, nëse gazi mund t'i gjej ato tani edhe që do t'i keni në korridor, janë ato abetaret e ungjillit ose abetarja e ungjillit. Dhe ju ftoj në fakt që ka vetëm 4 pike kryesore. Merrni nga një pikë, praktikojeni në çdo ditë. Është një mënyrë për të kujtuar kush jemi ne, çfarë ka bërë Perëndia në jetën tonë. Pra, një përsëritje e ungjillit dhe ne duke marr duke marrë atë çfarë na mëson ungjilli dhe kujton ungjilli, ne të jetojmë sipas ungjillit dhe pastaj të ndajmë ungjillin. Pra, një ungjill që ne nuk e besojmë dhe nuk e jetojmë vetë, është e vështirë ta ndashmë me të tjerë. Dhe abetarja e ungjillit është një mjet shumë i mirë për të na ndihmuar neve për të kujtuar ungjillin vetes, për reflektuar mbi ungjillin, për reflektuar kush jeshim ne, për reflektuar çfarë ka bërë Krishti për ne. Pra ju ftoj, nuk ha më shumë. Shiko, një pikë, dini sa do t'ju hante një pikë në ditë? Vetëm 1 minutë. Nuk e di, është shumë 1 minutë nga koha jonë, do të 24 orë, nga sa minuta ka 60, nuk e di sa deri 3000, matematikani mirë. Shumëzojeni, pra 1 minutë në ditë. Nuk është shumë apo jo. Pra, thjesht ta kesh atë broshurën vetë, lexoni një pikë 1 minutë sot, 1 minutë nesër, 1 minutë ditën tjetër, pra 5 minuta në javë. Nuk është shumë apo jo. Edhe unë ftoj në fakt që ta merrni abetarin e ungjillit dhe do të ketë shumë dobi për ju. Do të vënë dobi edhe mua nuk të them për të bërë. Pra le të shkojmë tek Perëndia dhe të falenderojmë për punën e tij dhe mirësinë e tij. Vëllai dashur, të falenderojmë për hirin tonë kaq të madh dhe falenderoj Zot për këtë dashuri me cilën e ke dashur neve në Krishtin. Falenderoj Zot që
na ke zgjedhur neve që para themelimit të botës. Ne kemi qenë në mendjen tënde përjetësisht. Ndërsa Zot që vepra jote nuk është vepër e përkohshme. Vepra jote është e përjetshme. Ne jo vetëm që kemi qenë përjetësisht në mendjen tënde për t'i na zgjodhe, shpëtove, na shpengove, ti po non, po ndryshon, duke bërë këtë punë të përjetshme në ne, që përjetësisht ne do të jemi si lirit e dashur, në lavdinë tënde të përjetshme, duke shëmbëlluar lavdinë tënde në botë. O Zot, na ndihmo neve të kemi këtë vizion në mendjen tonë, këtë privilegj të madh që ti na ke dhënë, në cilin na ke dashur, në cilin ti vazhdon ta duash me atë çfarë ti po bën ne. O Zot, na ndihmo neve që çdo ditë të kemi në mendje atë çfarë ti po bën në jetën tonë, atë mendje na hap syt o Zot çfarë ti po bën në jetën e gjithë secilit prej nesh. O Zot, na hap syt ne shikojmë njëri-tjetrin siç ti na sheh neve. Ne shikojmë o Zot me dashurinë tënde. Na hap syt o Zot që ne bëjmë të njëjtën gjë me njëri-tjetrin ashtu siç ti bën me ne. O Zot, të duam njëri-tjetrin ashtu siç Krishti na ka dashur neve. Me dashurinë që ti na ke derdhur në zemrat tona me anë frymës së shenjtë. Na ndihmo Zot neve që të jemi një trup, një komunitet që vërtet e duan njëri-tjetrin siç Krishti na dashin, na dashuri që të derdhet ndaj njëri-tjetrit. Edhe të shkojë madje tek bota e humbur që nuk ka shpresë, në një botë e errët në skllavërinë e mëkatit, në mbretërinë e djallit, në mbretërinë e tyre. O Zot, në mbretërinë e vetes së tyre. Unë lutem o Zot na përdor neve si kishë. Na përdor neve o Zot të shëmbullojmë dashurinë e Krishtit ndaj njëri-tjetrit dhe bota të shohë lavdinë tonë, të shikojë vërtetën tonë, të shikojë mrekullinë tonë, të shikojë që lavdishëm sa mrekullueshëm që ti je përmes nesh. Bëje këtë gjë o Zot në ne dhe përmes nesh për lavdinë e birit të dashur. Në emrin tënd të shmuar Zoti Jezus ne lutemi. Amen.